palëzjedhje që të kenë pasur një peshë jo politike thjesht, po geopolitike, që të kenë pasur një rëndësi jo thjesht se kush do fitoj brenda për brenda vendit, por a do fitoj vendi apo s'do fitoj vendi në raport me pozicionin e vet në hartën e Europës. Ky është një më të maj. Sepse për herë të parë ne na është hapur një mundësi reale, konkrete, aktuale, që ne të bëhemi antarë të Bashkimit Evropian. Ka qenë gjithmonë, që është ditën e parë, perspektiva, dhe ju e keni dëgjuar, ata që janë më të rritur këtu e kanë dëgjuar, nuk e di sa herë, kur kanë ndjekur ose kanë lexuar udhëheqësit evropian, perspektiva juaj është Bashkimi Evropian, e ardhmja juaj është Bashkimi Evropian, horizonti juaj është Europa. Njësoj na u bë gati si ai horizonti kuq atëherë që e di Fadili atë, që një ditë do. Mirë po, asnjëherë nuk në ka ardhur si një mundësi e prekshme për ne. Gjithmonë kemi thënë, do punojmë, do vazhdojmë, do përpiqemi, do bëjmë reforma, do bëjmë punën, do bëjmë detyrat, sepse një ditë do t'ja dalim. Por asnjëherë dita nuk na ka ardhur para syve. Sot na ka ardhur dita para syve, dhe sot na ka ardhur zogu në dorë. Sepse janë përputhur yjet e fatit të Europës dhe yjet e fatit të Shqipërisë janë përputhur bashkë. Ne gjithmonë e kemi pasur shumë të qartë. Dhe gjithmonë jemi përpjekur të jemi gati kur të vi kjo ditë, por ama ju e mbani mend shumë mirë. Ne avanconim, bënim detyrat, Komisioni Evropian thoshte po, i keni bërë detyrat, i propozonte sa e ke hapur atë dojë. Çfarë hapi e ke bërë? Thash më mori më futi në Europë që sot. Sa e ke hapur atë. Mirë po më shbërë si fiksim se në të gjitha takimet që kemi bërë gjithmonë është dikur që hap gojen edhe po ndodhi që s'po hap në njëri the por ka në gjë që s'shkon këtu. Po e di çfarë hapje. Po janë të ca që hapi shumë, e lëshojnë të nofullën poshtë dhe sytë lartë, aty thua qa po ndodh. Nëjse. Pra, është një përputhje që nuk lidhet thjesht me çfarë duam ne, sepse një qeveri këtu jo Hollanda, jo po se shiko, i kanë bërë, po si kanë bërë tamam. Se Hollanda kishte ardhin në zgjedhjet veta. Sa mbaruan zgjedhjet në Hollandë, ne nuk kishim më problemet që ata thoshin që kishim. Jo Franca, jo tjetri. Tani të gjithë janë sinkron që duhet ta fusim Shqipërinë në BE. Dhe kjo është kaq e qartë dhe kaq e konkretizuar në një fakt që është i jashtëzakonshëm për të përdorur fjalën që ka qef Ervini, i jashtëzakonshëm. Që është që ne na është dhënë një kalendar pune deri në 2027 për të mbyllur negociatat. Tani ka disa që thonë, po pse tani 12 vjet nuk ju maftuan juve që ti ta bëni këtë punë, tani doni prap se ti po na mashtron etj etj. Tani unë nuk mashtroj asnjëri, edhe e kam thënë dhe përsëris, nëse nuk do të ishte kjo sfidë, nuk besoj se do kisha këtë zjarr të brendshëm për të vazhduar të bëj këtë punë. Por me që po diskutojmë kozgjatjen, lejoni t'ju them që Mali i Zi i ka hapur negociatat në vitin 2012. Dhe sot është krah për krah me ne, sepse plani
ose qëllimi i Bashkimit Evropian është që të fusin 2 vende të reja, të bëjnë 2 antarë të rinj të BE-s, dhe këta janë Shqipëria dhe Malizi. Pra ata e kanë hapur në 2012 dhe ne i kemi hapur kështu me vendim, i kemi hapur 2 vjet më parë, ndërsa konkretisht i kemi hapur vjet. Ju kujtohet që u mbajta atje. Vjet. Dhe Serbia i ka hapur në 2014 negociata. Dhe sot ne jemi përpara Serbisë. Atëherë kur ne morëm detyrën, ne nuk ishim fare. Ne na konsideronin si një vend që shohim, flasim, do shifemi. Si ishim fare. Sot ne jemi përpara Serbisë. Maqedonia e Veriut nuk quhej Maqedonia e Veriut kur është bërë vend kandidat. Në 2005. Imagjino, është bërë vend kandidat 10 vjet përpara nesh dhe sot që flasim nuk ka hap akoma negociatat. Pra, kush bën teorinë që po ju do ta kishit futur se Europa do t'ju fuste, po juve nga që e keni mendjen të vidhni, nuk e keni mendjen të punoni. Ne kemi kaq shumë mendjen të punojmë, sa që ja kemi dalë të bëjmë një kapërcim dhe t'i kalojmë një nga një të tërë dhe sot të jemi vendi që është më afër për të futur Bashkimin Evropian. Tani, pse ka rëndësi një më të madhe për këtë? Sepse duhet dini një gjë, Europa politikisht, që do të thot me vendim politik, të bazuar tek vullneti politik dhe jo te faktet, mund të pengoj. Pra, më flet me gruan? Po kush është? Është i shoku jot. Shoku jon i ne dyve. I ne dyve. Po i bëret falja nga unë apo i thë? Ha? I bëret falja nga unë. Se ma bëna. Ha, du ma thush pas taj me. Tha shumë, më regu. E morën vesh. Ursula von der Leyen, prandaj, se nga që po flisin për BE-n, vetëm për Ursula, në këtë drejt ja hape telefonin. Pra, në autove, gjëja që po mundohem të them, është që ne sot kemi nevojë që të jemi çdo ditë fokusuar tek negociata, sepse Bashkimi Evropian asnjëherë nuk të bën një favor politikisht. Thash, mund të të pengoj, ti mund t'i kesh bërë detyrat, siç i kemi bërë 3 herë jesh dhe 3 herë na kanë refuzuar hapjen e negociatave.